si ti pjatave. Nuk kam ako, duhet ikim. Po japim lajmet. Qyteti është mbërthyer nga epidemia, e cila rrezikon jetën e njerëzve. Theksojmë që banorët duhet të largohen në mënyrë urgjente nga banesat e tyre. Nuk dihet origjina nga vjen epidemia. Më duket se kam çepullim tip detimit. Çfarë? As më ka jon peshku dhe nuk di vazhja. Unë nuk e di se ç'është çepullimi, po jam i sigurt se nuk e ke. E kam. Çepullimi tip detimit është ulën rritje emocionale, hiperaktivitet, humbje interesi dhe dëshirë seksuale. Mendoj të rrim në këtë hotel. O gjysha, ka vëm pak të sigur se hoteli për punë së mundesh. Bëj mirë të largohemi. Jo. Këtu ka epidemi. Epidemia është si puna ulkut. Që po të kapi, të glabroj. Thank you.
Ndërpresim emisionin muzikor për të dhënë një lajm që sapo na mbërriti. Epidemia ka mbërthyer qytetin. Ndalohen të gjitha automjetet dhe pasagjerët e tyre drejt tij. Qëfar po mendon? Asgjë. Sa na përputhen mendimet. O gjë i shfarë se? I thash që ishte shumë seksi. Dhe pëllu lërgu? U lërgu se ishte moshkë. Spitalet janë mbushur plot për shkak të epidemisë si ka përfshirë qytetin. Tashmë edhe uji është infektuar. Rekomandohet të mos përdoret nga qytetarët. Kush e di sa njerëz kanë vdekur në këtë qytet? Po, më në fund, më në fund! Gjyshi, gjyshi! Peshku, më në fund! Diva në klasi tani, po! Nuk e kam më tregullimi të këtë mi! Epidemia i ka kollëfitur të gjithë. Duhet të gjejmë një vend tjetër. Jo, Nip, dhe kjo shtëpia këtu banon vajza që kam dashon dikur, ha? Nështë doktoresh, besoje se do t'jemi shumë të sigurt. O, Lip, nuk ka asë një rast epidemie në qytet.
thashëm të kthehen në qytet. E! Presim emisionin muzikor për të dhënë një lajm që sapo na mbriti. Sot janë shtruar në spitale edhe 25 persona të tjerë të prekur nga epidemia.